Diçka para prakë. Gjithashtu, po të zhvillohet seanca gjyqësore. Para shkruan disa kërkesa procedurale nga ana ime. Pas debateve që ndodhin. Pati shumë debate në fakt. Për shkak sepse ne insistojmë që në ngarkim të shtetas që unë përfaqësoj të zhvilloj procesi rregull ligjor. Nuk mundet tash në seanca ekstradimi të ketë ngutë, mundshmërinë në kuptim të kuptoj pse po themi është ky ngutë nga ana e qytetarës. Ne për këtë punë jemi këtu, garantojmë interesat e ligjshme të shtetasve. Çfarë provë kryesore sunt tu rolul?